Sulmi që Sali Berisha i bëri Lulzim Bashës me diversionin se ai kërkon të bëhet president i Republikës në mënyrë të fshehtë duket qartë se është një lajm i rrem. Pasi së pari do të duhej që të kishte një indicie, një dhën apo edhe ndonjë deklaratë që më pas të krijohet një reagim mbi të. Por deri tani Lulzim Basha ka folur vetëm një herë dhe atë deklaratë në Parlamentin shqiptar ishte një mesazh që i shkonte logjikës së bashkimit të dy fraksioneve së sapërplasjeve. Basha tha që dha dorëheqjen për të dhënë një mundësi që gjakra të bien, sharje të ndalen, sulme të pushohen e të nisë një proces politik ku ai është pjesë, por jo më një drejtues që lëviz gurët. Megjithatë, pas Berishës, sulmet ndaj Lulzim Bashës vijuan edhe nga Grida Duma dhe Ervin Saliani, njerëz deri dje të afërt me ishkreun e PD-s, por që më pas kërkuan me forcë largimin e tij. Basha u largua, por duke mbajtur një qëndrim aktiv jo në udhëheqjen e PD-s, por duke takuar njerëz dhe bazën e Partisë Demokratike. E pikërisht pas kësaj ai po sulmohet fort, duke shpikur edhe një fabul pa logjik për zgjedhjen e tij president. Në kushtetutën aktuale, një president nuk mundet që të jetë lojtar politik, edhe po e bëri do të dështoi siç ndodhi me Ilir Metën, i cili e la partinë e tij kur u zgjodh kryetar shteti me 19 deputet dhe po e gjen vetëm me 4 të tillë. Fabula e Bashës president kur e sheh nga larg nuk është se është ndonjë gjë më madhe, pasi një njeri nga opozita apo ambienti opozitar nuk është as pak keq në krye të shtetit, madje i bën mirë shoqërisë. Por e gjithë kjo zallamahi, po ndodh se fitoria e Berishës me 6 mars as nuk u bë për bashkim, as këtit fundit nuk i intereson bashkimi. E kjo shikohet qartë në incidentin e 2 prillit në Shkodër. Bashkia së bashku me disa nga drejtuesit e shoqatave organizuan ceremoninë e homazheve në monumentin e 4 dëshmorëve të 2 prillit 2001, por nuk kanë ftuar në event kreun e Partisë Demokratike të Shkodrës Gjevdet Amuli, i cili është njëkohësisht edhe themeluesi i PD-s së Shkodrës edhe pjesëmarrës në demonstratat e 2 prillit. Në një deklaratë të dhënë për televizionet lokale të Shkodrës, Amuli e quajti këtë anashkalim të tij si shenjë qartë kundër pajtimit dhe bashkimit në PD. Ndërkaq deputetët e Shkodrës që ishin prezent në ceremoninë në vend që të ndërhynin kanë mbajtur një qëndrim amorf, siç edhe po ndodh në grupin parlamentar, pasi ata presin se kush do të fitojë në përplasjen finale. Ndërkaq Lulzim Basha, pikërisht pas incidentit të dieshëm ka qenë sot në Shkodër ku është pritur nga kreu i PD-s Gjevdet Amuli dhe kandidati për kryetar bashkie Xhamal Bushati. Pak ditë më parë Basha ishte edhe në Malsi të Madhe ku është takuar me strukturat e PD-s. Siç bëjnë të ditur drejtues të degëve që kanë marrë pjesë, mesazhi i Bashës ka qenë pikërisht mbajtja afër e të gjithë asaj pjese të PD-s që votoi për kandidatët e saj më 6 mars. Si rregull, këtë tur të Bashës do të duhej ta bëjnë deputetët që e kërkuan kohën e kryetarit si ilaç për bashkimin e partisë, por ndërkohë propozuan bashkimin me komisionin e rithemelimit apo foltore, e në fund patën pasoi shturjen e foltores dhe vënien nën urdhrat e Berishës. Siç po shikohet në zhvillimet e fundit, strukturat e PD-s në bazë nuk janë pushtuar si Selia Blu në qendër, por atje panorama është krejt ndryshe. Por sulmi ndaj Bashës që është larguar zyrtarisht nga drejtimi i partisë është absurd. Deputetët duhet ta ndajnë nëse janë me agjendën e Sali Berishës që kërkon komandimin apo shkrirjen e palëve pas Sali Berishës. Përjashtimi i PD-s nga procesi i konsultave për presidentin e ri apo përjashtimi nga reforma territoriale ajo në drejtësi dhe reforma zgjedhore që ka nisur kur Basha ishte kryetar, veçse do rikthejnë partinë në situatën para 2019-s e që ishte arsyeja kryesore e humbjes më 21 prill, shkruan Tema. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.